Përshëndetje, mirë se erdhët në program. Mundohem që ta kuptoj dëshirën ndonjë shikuesi të zellshëm për melodram. Nuk ndodh gjithmonë dhe nuk ndodh në të gjitha programet. Droni, flamuri, patriotizmi, mbi gjitha disfatizmi kryeneç dhe i gjithë gabushëm serb do të zënë vend sërish në programet tona. Fjala vjen të premten, vjen Koçodanaj, që e njeh shumë mirë psikologjinë serbe dhe natyrisht marrëdhëniet midis dy vendeve tona. H për h, dua të qëndroj në një segment të veçantë, të mrekullueshëm, sa edhe të dyshimt për disa, apo të kritikueshëm e vetull ngritur për Europën e krishterë. Ai është muslimanizmi shqiptar. Pikërisht ai që doli pas shpërbërjes perandorisë osmane, ai që u formsua nga ishmret i Zog gjatë mbretërisë, ai që ndaloi zyrtarisht se ekzistuari në regjimin e Enver Hoxhës, apo që lulëzoi me shumë shkolla e mënyra pas viteve 90. Ne jemi një shtet laik me tri fe, pjesa më e madhe e popullatës e besimit islam, por sa jetë të zakonshme fetare bëjmë, por aq kemi dhe djemë që luftojnë për shtetin islamik në Siri. Kemi dhe vajza e gra të mbuluara, ndërtojmë xhamime 2, 3 e 4 minare, kemi dhe një pjesë të madhe padyshim, muslimanësh që janë të zakonshëm, që din të jenë shqiptarë shumë, që janë tolerantë, të tërhequr e të përullur në hallet e shqetësimet e jetës së tyre të përditshme. Sot të dashur, shikues do të bëj pyetjet tuaja, pyetje që ju i bëni gjithmonë në këto ditë e kohë tallazesh për muslimanizmin global, mbarbotror. Atyre do u përgjigjet kryetari i komunitetit musliman të Shqipërisë, Skënder Bruçaj. Kryetar, përshëndetje. Përshëndetje. Kjo veshje, se që ju jep juve një tis rëndësie peshe, ndoshta moshe, në fakt, ju jeni i ri në të 30-at tuaja, ndoshta në të 40-at, modern, i shkolluar në shkollë shumë të mirë, me syzet bukra, në jetën e zakonshme mund të takosh me një kostum shumë të bukur shik dhe me një gravat me ngjyra e rombe. Si e përballoni ju peshën e kësaj veshje? Më thënë të drejtën, është një përgjegjësi shumë e madhe dhe kjo veshje është ta shton më shumë atë përgjegjësi sepse është simbolike, është një veshje zyrtare që e kanë pasur udhëheqës të lartë të fesë islame, dietarë të shjuar që kanë kontribuar në përformimin e vlerave universale në shoqëri dhe në shtetformimin e Shqipërisë, siç është Haxhi Vedibra edhe Hoxhallar të tjerë dhe kjo është një përgjegjësi shumë e madhe. Për mua edhe mosha ka të bëj, por nuk është që ma lehtëson përgjithsin në veshja, ma shton më shumë. Komuniteti, muslimanë shqiptarë, ju jeni kryetariti, normale është që në këto ditë të ndërzhumshme, me shumë informacione, me ngjarje spektakolare, edhe në jetën tumultuoze të lëvizshme të shqiptarëve, t'ju bëhet një pyetje drejt për drejt. Jeni ju në kontroll të territorialitetit të muslimanizmit të Shqipëri, apo shumë shkolla e shumë zhvillime, shpeshherë ju kalojnë e nuk mund t'i kontrolloni? E kur flasim për njerëz, flasim për mendime të ndryshme, njerëz me kuptime të ndryshme, ne si komuniteti musliman i Shqipërisë mundohemi që të jemi në kontakt dhe jemi përfaqësuesi zyrtar i muslimanëve të Shqipërisë dhe me xhamit tona, me medreset, me universitetin ton, mundohemi që të promovojmë ato e vlerë që kemi të shikuar nga të parë tanë, atë qasjen, atë që ne krenohemi që ka dhe ndikimin kërësor në harmonimi e bashkëtisë ndërfetare, nuk them që kemi një kontrol absolut, se është në kundërshtim edhe me vetë lirinë e fes, lirinë e mendimit ndryshe, por mundohemi të jemi në kontakt, mundohemi të jemi në dialog me të gjithë komponentët. Muslimanët që ju njihni në Shqipëri, ose që ju njihni në përmjet studimeve që bëhen në struktura tuaja, janë të ndërgjegjshëm që Shqipëria është një vend laik? Besoj që janë plotësisht të ndërgjegjshëm dhe ne si çdo qytetar në laicizmin e këtij vendi japim kontributin tonë. Shqipëria është një vend që po konsolidohet te demokracia, te vlerët e demokracisë dhe tjetërit islamit është totalisht e përshtatshme në këtë sistem. Edhe është shumë herë më mirë që ne ndjehemi shumë herë më komod në një vend ku duam të përmirësojmë vlerat e demokracisë, progresin e shoqërisë, edhe aq më tepër që aspirojmë të bashkohemi me familjes evropiane që besoj që aty do ndjehemi më mirë.
Jeni ju në dieni që në territorin e Shqipërisë ka një numër të jashtëzakonshëm në mos gaboj dikush nga komuniteti, ndoshta dhe ju vetë keni thënë që jo të gjitha xhamit që janë ndërtuar në Shqipëri janë në juridiksionin tuaj. Është e vërtetë kjo? Është e vërtetë. Nuk është se ka shumë xhami, ka pak xhami. Kjo vjen për vetë faktin që gjatë mas komunizmit, procesi i destabilizimit, informalitetin lidhe me ndërtimet pa leje, ka bërë që edhe njerëz thjesht me dëshirën që të bëjnë një objekt kulti, mund të kenë bërë një xhami pa lejen e Komitetit Mysliman Shqipërisë, pa marrë lejen e bashkisë ose në komunë. Kemi nga ato xhamia, që janë bërë, kanë filluar procesi legalizimit. Edhe kjo është fatkesish është një fakt, domethënë që ne mundohemi që të jemi në konform me ligjet, me në konform edhe me atë çfarë ne na imponohet edhe nga shteti, domethënë. Si është marrëdhënia me shtetin shqiptar? Fjala vjen, si kanë shkuar bisedimet me kryeministrin për ndërtimin e xhamisë së namazjas? Në radhë parë pyetja është me çka e kanë përballë me shtëpinë? Do të ketë 4 minare? 3, 2? Besoj, inshallah, shpresoj të ketë 4 minare dhe 4 minare do ketë, më thënë, xhami me 3 nuk ka. Kjo ka rëndësi për ju? A nuk ka xhami me 3? Është diçka simetrike, ka të bëjë me madhështinë e xhamisë. Xhamiat e vogla janë me 1 minare, ka me 2. Kjo është xhamia, një pamje nga kompleksi namazjas. Ne e quajmë kompleks se nuk është vetëm thjesht xhami. Aty ke sallë konferencash, kemi muze, kemi një bibliotekë, kemi ambiente që mund t'i përdoren gjithë qytetarët. Është një shërbim të komunitetit. Kjo xhami e madhe do t'i kënaq dëshirat e grupimit të madh të njerëzve që tani më kur vjen festat e rëndësishme fetare falen në sheshin Skënderbej dhe në bulevardin Dëshmorët e Kombit, mbyllet historia e detyrimeve në raport me ta? Besoj që kjo xhami nuk i përmbush dot atë, nuk i mban dot atë njerëz se të besosh edhe muslimanët praktikan tani çdo ditë fillon të shtohen më shumë, por kjo është një ëndër prej shumë dekadash e gjithë muslimanëve shqiptarë që kërkojnë një objekt kulti të madh, po jo vetëm besimtarët muslimanë të Shqipërisë, por edhe të Kosovës, edhe të Maqedonisë, edhe nga treva shqiptare, nga diaspora, kanë dëshirë që në Tiranë, siç e shikojnë si më mëdhej u tyre, edhe ato të ndjenë të përfaqësuar, të kenë një xhami të madh, një kompleks. Edhe aty namazgjaja është një fakt historik, edhe atë emër nuk është si e shpikme ne tani, është me vitet e tëra që është quajtur namazgja, vend ku falet namazi. Tre grupime janë të interesuara për këtë xhami me 4 minare, të madhe, përfaqësuese. Është komuniteti, qeveria dhe pronarët. Është gjetur marrëveshje? A është ajo e vështirë? Janë negociatat e vështira? Negociatat, unë besoj, kam besuar gjithmonë që mjafton të jetë një vullnet i mirë dhe gjithmonë gjendet një rrugë e përbashkët. Por në qoftë se ne edhe në ndërtimin e objektit kulti të fusim faktorin politik edhe ta trajtojmë çdo gjë si për përfitime politike, do shkohet drejt jo një zgjidhje të sigurt. Një gjë është e saktë që muslimanët shqiptar kanë kohë që e kërkojnë dhe e meritojnë një xhami të tillë. Pothuajse pjesa më e madhe e tokës është e komunitetit musliman të Shqipërisë si tokë. Ka pas një hapësirë që nuk ka qenë e jona dhe ne kemi qenë në kontakt më përpara edhe me pronarët e tokës. Tani është shteti në kontakt me to dhe ne kemi marrë një garanci nga kryeministri i Shqipërisë që do të gjejë rrugën e komunikimit dhe ajo pjesë që nuk përfshihet do jetë e përshtatshme tek kompleksi i xhamisë. Kryeministri ka thënë shumë shpesh herë në retorikën e tij dhe kush është me dy fije mend në kokë e kupton se ku do të dalë, çfarë do të arrijë. Nuk është e kritikueshme. Pa i thotë që Shqipëria nuk është vend musliman, është një vend evropian. Si e perceptoni ju këtë batutë? Ne jemi një vend evropian, edhe unë ndjehem mirë. Jam një musliman që jetoj në Shqipëri, që është një vend evropian, domethënë drejt asaj. Nuk ka përplasje. Nuk ka, pa dyshim që s'ka përplasje. Edhe ne jemi krenar për këtë, edhe ne si komunitet musliman i Shqipërisë, mundohemi që të shpalosim edhe anën sociale të Islamit, kemi edhe ne rolin pozitiv në integrimin drejt bashkimit evropian. Edhe kemi shumë projekte interesante drejt promovimit të këtyre vlerave. Edhe rasti i Shqipërisë,
i rasti u bashkulli vizitës së Papa Franciskut si një shembull model për harmoninë ndërfetare bën pak më ndryshe Shqipërinë. Ne jemi vend i vogël, po nëse arrim të gjejmë gjuhën e komunikimit të kuptuarit të njëri tjetrit, padyshim që do jesim shumë shpejt. Kryetar, ju vetë me formimin që keni patur, me formimin edhe që keni natyrisht, me formimin njerëzor dhe atë teologjik. Kësaj tash të quajture harmoni fetare, vllazëri fetare, tolerancë fetare, bashkëjetesë fetare në Shqipëri, i keni gjetur ndonjëherë arsyen e vërtet të thellë ekzistenciale të brendshme? Ka një gjë që nuk shkon në këtë mes apo ka një gjë të mirë reale e cila të cilën do të duhet ta themi çfarë është? Unë po flas nga aspektin personal. Në Kur'anin familjar ka shumë ajete që i këshillojnë, i sugjerojnë muslimanët të dialogojnë, të sillen mirë me besimtarët e tjerë, të gjejnë mundësi që të bashkëpunojnë. Edhe ajo që ka bërë më interesante këtë ju që e përkufizua si harmoni, bashkëjetesë, koegzistencë, është se për te anës teorike kemi dhe një bashkëpunim njerëzor. Kemi një komunikim të drejtë për drejtë. Ne komunikojmë shumë hapur edhe për problemet tona me krerët e komunitetet fetare tjera. Edhe komunikojmë pa komplekse, komunikojmë ashtu në aspektin human, në aspektin njerëzor, sepse të tre komunitetet, ose gjithë përfaqësuesit e komunitetet fetare në Shqipëri, synimi kryesor i tyre duhet të kontribuojnë pozitivisht tek njeriu, tek shoqëria, dhe ne kemi shumë gjëra të përbashkëta. Në vitet 90, pas një periudhe mungese, në Shqipëri, përkundrejt uljes së vëmendjes së shtetit, i cili do të merre me punë të tjera dhe se kishte mendjen për të vëzhguar, dhe natyrisht për shërbimet e fsheta që bënin qefet që bënin e që bëjnë në Shqipëri gjithmonë, pati dhe lulëzime të disa shkollave relativisht të forta, pse jo radikale, të islamit, të cilat janë materializuar në disa xhami, apo në disa grupime, në disa shoqata, të ashtu quajtura, e kështu me radhë. Në raport me to, ju jeni një lule e bukur, liberale, simpatike. Tani jeni liberale, apo jeni të pafuqishëm? Ne, Komiteti Mysliman i Shqipërisë, fjala liberal është pak më ndryshe. Unë them që ne mundohemi të përfaqësojmë Islamin e vërtet. Islamin e vërtet burimor, atë që na e mësojmë edhe nga Kurani i Formulart edhe nga tradita profetike. Ka pas dhe ka që ka pas ndikime të rrymave të ndryshme. Kjo ka të bëjë edhe më tepër me perceptimin njerëzor, sepse nëse përfshijm kulturën me Islamin, ndonjëherë edhe e shohim botën në një këndërshtim tjetër. Kjo ka të bëjë edhe me vetë faktin që ne kemi pas një kulturë fetare të shëndosh mas komunizmit. Edhe është gjen një teren pak i lehtë për të depërtuar disa rryma ekstremiste, sepse kemi pas një mungesë totale mi 40 vjeçare, edhe shumë gjëra janë marrë pa i përshuar mirë në aspektin e ndërgjegjes. Por tani edhe nga ato persona që dikur para 10 vjetë mendoj kanë përfaqësuar një rrymë pothuaj radikale ose kanë pas disa mendime, qëndrime, e shikoj që tani janë më të integruar te shoqëria, e kanë shkuar drejt thelbit të kuptimit të saktë të Islamit. Kjo ka të bëjë me të jetuarit, ka të bëjë me kontakt me njerëzimin. Është një proces i besoj, po e kalon Shqipëria atë proces. Çfarë mendimi keni ju personalisht për vehabët, për ata burrat që kanë mjekër, përgjithsisht të palezeshme për hir të vërtetës, edhe pse mund të jenë njerëz shumë të mirë, dhe për ato pantallona të cilat vërtet që do duhet të ndryshonin, po s'kemi të drejtë të themi se ata duhet i mbajnë siç i mbajnë. Por në fakt shpeshherë thuhet, lexohet ai grupim i cili qëndron si në mbrojtje, si i shqetësuar, ndonjëherë dhe nervozohet dhe reagon ndaj pjesës tjetër të shoqërisë, dhe pjesa tjetër e shoqërisë ka një lloj frike se mos ndoshta ata ndonjë ditë çmenden edhe na marrin përpara e na detyrojnë të mbajmë mjekër ose të presim pantallona. Çfarë mendoni ju për ta? Besoj në Shqipëri u njoh shumë intelektual njerëz që mbajnë mjekër se janë musliman. Ato sparagjikohen. Po kur shohim një musliman me mjekër, e paragjikojmë menjëherë. Mjekra është një sunet, është një diçka që ka bërë profeti Muhammed sallallahu alajhi wasallam në kohën e tij, nuk është një detyrim fetar, nuk është kusht shtylla kryesore e Islamit të lësh mjekër. Nuk është e detyrueshme. Nuk është shtylla kryesore, nuk është diçka që thuash, është diçka e bukur,
mund ta lësh, mund i pëlqen, i duket sikur po shkon në vijën e profetit Muhammed, edhe është një ngjashmëri, është një veprim që mund të vlerësohet. Por në aspektin nuk është një detyrim që duhet patjetër të jesh musliman, duhet të jesh me mjekër. Për sa i përket atyre rrymave të ndryshme, besoj që në Shqipëri nuk kemi një rrezik të tillë. Muslimanët shqiptar duan të integrohen, të jenë pjesë e shoqërisë. Mund të kemi femra të mbuluara që kanë mbaruar shkollat, janë mësuese, janë inxhiniere, janë avokate, duan që ta jetojnë, të gjenë një vend në shoqëri që shoqëria t'i respektojë në mënyrën e tyre të kuptimit të mënyrën se si implementojnë fen si individ normal, si gjithë të tjerët. Skënder, dikush është, cili është shqetësimi i pjesës relativisht më të tërhequr të popullsisë, e cila mund të ketë një lloj qasje ndaj religjionit, po nuk është shumë e dhënë pas tij. Është që fjala vjen ju e sollët vet në zonja që shohim është në fakt një zonjë e bukur, ajo pas ka hequr me shumë elegancë madje edhe vetullat. Brenda ajo mund të ketë veshur si në filmin Sex in the City, mund të ketë veshur Versace, të ketë veshur, duke di, emrat e stilistëve, unë nuk i njoh. Po në fakt, a nuk është një dhunim i personalitetit njerëzor dhe i personalitetit të gruas që për një arsye të caktuar, e cila qëllon jashtë saj, jashtë familjes dhe jashtë mënyrës së të jetuarit në kohën e sotme, një grua e tillë të bllokojë për pjesën e jashtme të botës një pjesë të mirë të vizionit saj. Jo? Tani, unë besoj... Tani ti thua që unë kokën tënde nuk e mbush dot thua. Jo, jo, unë të them që ne flasim shumë në emër të grave, domethënë, besoj që por ka një gjë, unë besoj që është një zgjedhje. Është një zgjedhje që një grua nëse mendon që edhe mbulesa nuk është që është detyrimi kryesor i shtyllat e Islamit, është një zgjedhje, një maturim që gruaja myslimane e shikon si detyrim, si objektiv, edhe arrin një fazë maturimi se unë duhet të mbulohem në zgjedhja vetë. Në këtë zgjedhje, shqiptarët e kishë kuptojnë, nuk kanë ndikim burri, nuk mund të kesh presionin e burrit, ose nuk mund të kesh presionin e shtetit. Por unë shikoj, kur vjen puna tek mbulesa, e kemi, po gruaja ndoshta një mbyllje mund të ketë edhe në kohët moderne, gruaja po trajtohet krejt më ndryshe, ndoshta me lakurisinë e saj, që nga reklamat, që nga sistemi, dhe ne jemi më, ajo sikur na duket më komode. Ndërsa kur vjen fjala për një mbules, aty zonja Bruçaj është ka një shami të bukur, ajo ka dy fëmijë, dy djem. I paqin me jetë Bruçaj. Faleminderit. Është një grua e shkolluar. Dy pyetje paralele shkojnë tek ju. S'ka lidhje fare me uniformën që mbani. A, në qoftë se ju i thoni që ta heqi, do ta hiqte apo jo? Dhe e dyta, në qofë se do t'ju shkonte në mëndje qofë dhe një qast, me mënyrën se si e bën jetën muslimani shqiptar, do guxonit t'i kërkonit që ta ishte? Unë besoj që nuk e kam të drejt t'ja kërkoj diçka të tjilë. Sikur nuk i them që mbulohu, nuk mund t'i them as zbulohu. Po në fakt, muslimanët shqiptar, ose muslimanët kudo në botë, i thonë grave mbulohu, apo me body language, me mënyrën e trupit, me mënyrën e tjetuarit, ju vjen atyre mirë, dhe qa kanë që i mbulojnë gratë, qa ka gruaj ime të keqe që nuk e mbuloj unë? Si më dhe, ka i që nuk shkonë, duhet ta debatojmë? Unë prapë thash, nuk është që e mbulojnë, sepse mbulojnë se është dëshira e burra, ose është dishka një imponim që i bëhet nga shoqëria. Unë besoj në thelbë, është një zgjedhje që një grua myslimane mbulohet për shkak të besimit të vetë. Besimit që i bën, që më bëni ta kuptoj. Besimit të vetë, uzimeve që janë në Kur'an, edhe në traditën profetike. Më thë një femër, mbulesa nuk e pengon atë tjetë të mos integrohet në shoqëri. Nuk e pengon që mos tjetë një nënë e mirë, ose tjetë një doktoreshe mirë. Mbulesa, asaj, për kundë e zjep një përgjësi më të madhe, me që një grua e mëralqme, që të ketë kontributin maksimal në edukimin e familjes, por një të këtë tjetë një qytetare e ndershme. Dhe thënë, mbulesa shtesa i përgjësie. Mendoni që në Shqipëri ka një lloj shqetësimi dhe ka një lloj presioni dhe ka një lloj vështirësie ndaj grave të mbuluara? Keni konstatuar një gjë të tillë, apo shqiptarët janë liberal, të natyrshëm dhe normal në raportin me gratë mbuluara? Në qoftë se intelektualet, gazetarët dhe elita e Shqipërisë mendon që
gratë muslimane martohen se i detyrojnë burrat, do kenë probleme, pa dyshim. Do kenë pak konflikte. Po unë besoj që shoqëria është tolerante. Shoqëria shqiptare është tolerante. Edhe nuk kemi pas raste që kemi pas diskriminim të femrave. Është rëndësishme që femrat, është rëndësishme që femrat e mbuluara të kenë akses edhe në hapësirat publike, të jepet mundësia të tregojnë virtytet e veta, të japin kontributin e shoqërisë, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Nëse ne do të ndajmë njerëzit në bazë të butkuptimeve fetare, në bazë të paraqitjeve të jashtme, atëherë humbim atë që është esenciale humane, humbim të shohim njeriu, të shohim virtytet e njeriu, të shohim më të vërtet ky njeria ja vlen të konsiderohet po ose jo. Këto ndonjëherë na bllokojnë, domethënë janë si mure që bllokojnë njerëzit të kenë kontakte me njëri tjetrin. Po sikur të kishin njohur një femër të mbuluar ose një musliman me mjekër, besoj që do kishte shumë gjëra të përbashkëta që të flisnin edhe ndoshta mund të vazhdoni të me thënë të drejtën. Po të jenë gjithë muslimanët do pasi Ervin Hatibi, unë të kisha ndërt, ta kisha pasur shok të ngushtë ose le të themi pjesëtar të familjes. Javën e kaluar ju ishit në Vjenë, ndërkohë që kishit përgatitur një fjalim, këtë di nga burimet e mia. Ndërkohë që kishit përgatitur një fjalim të caktuar në avion, lexoni rastësisht New York Timesin, i cili kishte artikull në një lloj ravizimi pikture të islamit në fakt siç qëndron islami sot në psiqikën e njerëzve në të gjithë botën, një fe e cila po përballet me ekzistencën e vetes dhe po përpiqet që të dalë nga një mangë i madh që i ka ndodhur dhe feve tjera më përpara dhe në emër të feve janë bërë gjëra të tmerrshme gjatë këtyre 2000 vjetëve edhe më gjerë. Ju u munduat në fjalim që të bënit një pikturë tjetër të islamit shqiptar, por ndoshta dhe më gjerë. Ndërkohë që Shqipëria është një vend i butë, pse u ndjeti detyruar të justifikonit islamin? Në fakt deri te jo islamin, por gabimet e muslimanëve, ose të thosh të aqëshme që ne quajmë veten musliman. Ne flasim për botën islame, por besoj që është e vështirë të thosh se ka një botë islame. Ka vende që shumica e qytetarëve janë musliman. Edhe fatkeqësisht një pjesë e mirë e këtyre vendeve kanë përjetuar histori të dhimbshme, vuajtje, regjime jo demokratike, edhe individet janë ndikuar shumë. Edhe ky lloj ndikimi, kjo experience i ka ndryshuar dhe këndvështrimin e tyre edhe tjetuarit e islamit, se çdo gjë shkon paralelisht. Akti që ne themi që islami është fe e paqes, themi që ka me qindra, me mira, shenja që të regon të jesh një pajësor, një njëri qytetar, në shërbim të shoqëris, të respektosh të tjetrin, të dish të jesh një person i moralshëm, dhe mi gjitha të jesh njëri i mirë. Atë çfarë e bën njëri i mirë është diçka universale. Edhe besoj që këtu ne kemi humbë në shumë vende, muslimanët e kanë humbë sensitivitetin e islamit. Është problemi jonë. Ndërsa nuk është nevoja që ne ta gjykojmë islamin me veprimet e disa individeve. Islami është Kurani, është tjetërit i profetit, janë gjërat i prekshme, janë burimor, aty janë ato. Pse duhet të paragjykojmë në islamin me veprimin që kanë bërë ato në emër të islamit Isisi, që janë jashtë humane, janë diçka që ne, për fatë zotit, ne jemi munduar që edhe shqiptare t'ja, musliman t'ja u qërsojmë, si të veprimet të shëmtuara, jashtë humane dhe në dëm të imazhit të muslimanëve, ne po vuajmë tani këtë. Në qoftë se ju keni këtë qëndrim, që në një kuptim është qëndrimi për një të vërtetën i çdo njeriu të edukuar, të sjellshëm dhe që kupton jo vetëm religjionin, pra besimin fetar, po edhe ndan të mirën nga e keqja. Me siguri djemt shqiptar, të cilët kanë shkuar, djemt shqiptar të familjeve shqiptare, të cilët kanë shkuar në Siri për të luftuar në emër të Shtetit Islamik, ata duhet ju kenë goxha i natë në këtë retorik tani juve. Ju duke sikur ju i keni në një kuptim të rrethuar ata, ju në fakt çfarë mendimi keni për ta personalisht? Aktualisht unë kam shumë informata që një pjesë e tyre është bërë shumë pishman, është zhgënjur kur kanë shkuar atje. Edhe kanë pas fshirë edhe të kthehen mbrapsht, sepse janë marrë vendime të shpejta, kanë pas edhe influencat e tjera, ndoshta edhe si shikojmë individet, formimi i tyre kulturor, ndoshta lënë për të dëshiruar imponimi i disa rrymave ekstremiste, domethënë në lidhje me atë. Janë ndikuar njerëzit, po fat mirësisht në Shqipëri nuk është se kemi pas një numër të madh
këtyre individesh. Do t'i kthehem prapë luftës edhe për një moment tjetër më vonë, sepse dua që ta jap gjithë fizionominë e mendimit tuaj në raport me një ngjarje aq ultimative, të fortë, saç është praktikisht gjesti i marrjes së një jete në emër të besimit, po kjo është çështje tjetër. Jeni të përgatitur, zoti Bruçaj, që ta shikni komunitetin musliman të Shqipërisë për arsye të mëdha e të vogla të zvogluar në numër? Do të thënë, i shoh katolikët të largët, po të organizuar, jo ekstravagant dhe ekstremist, por të bindur, të rregull, në radhë, i shoh grekët të ekzaltuar për të rritur numrin, për të kthyer numrin e muslimanëve që jetojnë në Greqi dhe janë 800 ca mijë ata nga muslimanët i kthejnë ortodoks, dhe ka një perceptim që muslimani shqiptar është i papambetur, i pafuqishëm, i pavëmendshëm, i paorganizuar. Perceptime që në këtë çast po them që ndoshta janë të padrejta, duke pasur parasysh atë që pash kur vizitova kryesin tuaj sot në mëngjes. Po në fakt, fillojmë edhe një nga e para, jeni si e pret idenë që një ditë të zgjoheni dhe të mos gjeni 70% popullsisë, po të gjeni 41% popullsisë? Me thënë të drejtën, nuk është se e kemi menduar, personalisht e kam menduar. E kam vënë re. Nuk e kemi menduar. Për vetë faktin që se cili individ bën detyrën e vetë, me thënë edhe raporti i individit me Zotin është personal i ti. Ne mundomi që çdo besimtar musliman, shqiptar, po flasë për Shqipëri, mundo që ta jetoj jetën në këndvështrimin e ti dhe të bëhet shembull pozitiv. Në qovë se kjo shembull pozitiv do rritet brenda nesh, në më thënë, nuk kesh se kemi një konkurencë të papame për të shtuar antarë, nuk është se funksionon komunitetit vetare si parti politike. Ne kemi përgjësi ndaj shoqërisë për të rritë sensibilizimin, ndërgjësimin e muslimanëve shqiptarë, dhe kjo bëhet edhe me shumë instrument. Një nga instrumentet që komuniteti musliman i Shqipërisë e vlerëson shumë janë shkollat. Ne tashme kemi afërsisht 10 medrese, që janë mi 2000 nxënës që shkollohen atje. Është një gërshetim mes lëndëve fetare dhe lëndëve shkencore, edhe jemi shumë krenar që në shumë vend kanë marrë medalje ari, medalje argjenti, kanë shkuar në universitete më të mira të botës. Tashmë kemi edhe një universitet që është viti i tretë, është Universiteti Hëna Plot Bedër, që aty përveç shkencave islame, ju do ta dini shumë mirë që edhe me departamentin e komunikimit, kemi drejtsinë, kemi psikologjinë dhe disa degë të tjera, që ne mundohemi, atë çfarë mundohet të bëjë komuniteti musliman i Shqipërisë është të paraqitë një model, një individ që ta respektojë fen, por megjithatë një qytetar i mirë, të respektojë ligjin, të respektojë Zotin. Dhe nëse do bëhet ky lloj gërshëtimi, bëhet një model, pastaj pjesa tjetër ndjek, i takon pjesës tjetër. Një djalë i ri që jeton nëpër Shqipëri është i besimit musliman. Ai natyrisht bie, siç tani më dihet botërisht, në kontakt me fraksione radikale në emër të dhënjes parave apo të çoroditjes në momente të papërcaktuara kur është shumë i ri dhe nuk e ka idenë se çfarë i thonë e çfarë bën, dhe vendos, mendon që në fakt Islami i thot atij, Kurani i thot atij që duhet të shkojë të luftojë për një kaos të madhe në Siri. Ne të gjithë e dinë që kjo është gabim dhe natyrisht qëndrimi juaj i sakt dhe i hapur raport me këtë, për hir të vërtetës, është sigurus për mua. Unë jam mirë, unë ndihem mirë që jetoj në një vend ku komuniteti musliman ndjen apo ka këtë qëndrim. Po në fakt, si mund ta bindim një djalë të ri që ajo që mund të bëj është një gabim, ajo që ka bërë është një gabim, ose që mos ta bëj atë që ka bërë? Atë ndoshta të përkufizimi kishte diçka që ndoshta nuk përshtatet. Kurani nuk i thot shko. Ne duam që të rive shqiptar t'i afrojmë Kuranin, me burimin kryesor, edhe t'i largohen ndikimeve, se jetojmë në kohën e globalizimit. Ju mund të flisni zyrtarisht, më njofton një klikim në Google dhe t'i ndikosh nga një X person që nuk di çfarë qëllimi ka dhe sa e ndjen. Ne duam t'i afrojmë njerëzit tek burimi i vërtet, tek Kurani, tek mesazhi hyjnor. Pastaj edhe duke parë traditën edhe atë çfarë ne kemi përjetuar deri tani, edhe tek fjalët e profetit,
Në fakt, është shumë e thjeshtë, por ne ndikohemi nga shumë njerëz që flasin në emër të fesë. Në emër të fesë, fatkeqësisht, shumë njerëz edhe flasin kur nuk e meritojnë. Është e vështirë të flasësh në emër të fesë. Unë personalisht, unë jam kryetari i Komitetit Mësliman të Shqipërisë, po më shumë e shikoj veten si një administrator ose një menaxhues i Komitetit Mësliman të Shqipërisë institucionalisht. Dhe ne kur duhet për të folur diçka, ne kemi një këshill teologësh që kemi 15 dietar që kanë mbi 10-15 vjet që kanë studiuar në atë fushë dhe ndonjëherë vonojmë orë të tëra për të dhënë një mendim. Tani shohim shumë njerëz që dalin, flasin, fusin një video në YouTube edhe thonë që është mirë shkosh atje, është mirë të bësh këtë, shkosh atje. Unë i bëj thirrje muslimanëve të ri, shqiptarë që të kenë kujdes, të jenë më të vëmendshëm dhe të pyesin. Të pyesin dhe ta peshojnë atë. Nganjëherë të kenë në dilema. Mos ta marrin çdo gjë kështu. Të dyshojnë? Të dyshojnë. Kjo është trime kjo që thatë. Në një sens. E keni ju mbështetjen brenda komunitetit tuaj si personazh, si person? Unë besoj që personalisht nuk dua ta them, domethënë se është sikur flasësh për veten, por unë them që gjithë pjesëtarët e Komitetit Mësliman Shqipërisë, miftit, drejtuesit që janë nëpër rrethe, imamet, besoj që në këtë linjë jemi ne. Dhe unë nuk mendoj të ketë njëri që të mendoj thelpsisht më ndryshe. Fakti është sepse, si që thash, jetojmë në kohën e globalizimit dhe ka pa shumë ndikimet e jashtme. Unë para pak së ditës kisha një vizitor dhe ishte i përgjegjës i shtetit e Amerikës për këto, për luftëtare që kanë shkuar në emër të gjihatit. Dhe a i me tha një statistikë zyrtare nga burimet e tyre që pse kanë shkuar ata persona. Një pjesë kishte dhe ato që kishte shkuar për aventurë, një pjesë kishte shkuar për të fituar lekë, një pjesë tjetër për arsye të ndryshme, një pjesë jo shumë e madhe e kishte shkuar nga keq, nga sipas atyre nga frymëzimi islam. Edhe nga kjo pjesa që kanë shkuar me këtë qëllim, shumica atyre ishin ndier shumë keq dhe kishin shikuar që ndryshe ishte situata para se shkosh, ndryshe janë gjërat atje. Tani është apaqartë. Shumica, gjithë dietarët që kanë një vlerësim pozitiv në botën islame, në besimtarët musliman, kudo që ndodhen, e kanë kundërshtuar totalisht atë lloj regjimi, atë lloj mentaliteti që po ndodh atje në Irak. Pyetja e fundit për ju. E shikni me besim ekzistencën e familjes ose të individit musliman në Shqipëri në të ardhmen, apo bashkë me egzaltimin e natyrshëm që t'i jep feja edhe Zoti, ka vend për më shumë vëmendje dhe për një lloj autokritike të lehtë në raport me qasjen, në raport me rrugën? Unë besoj që individi, sa shumë qasje të ketë, ndryshime të ketë, po një gjë është e sigurt, e pandryshueshme është që ai ka nevojë për, është i krijuar në atë formë që të besojë në Zot. Diku do ta përjetoj atë, do drejtohet vetë Zotit, vetë krijuesit të gjithësisë. Ai ka forma të ndryshme, rrugtime të ndryshme dhe sfida të ndryshme për njerëzit. Por të besosh është një frymëzim, të jep një shpresë për të ardhmen, për të bërë njëri më i mirë, edhe besoj që shoqëritë nuk ka rëndësi modernizimi, globalizimi, sa të avancuar do jemi. Nevoja për të besuar, më thënë, është e pashmangshme, sepse është humane dhe ne jemi njerëz, jemi të krijuar dhe zenafida jonë është të shkojmë të i gjithë fuqishmi dhe i krijuesi gjithësisë. Faleminderit që ishe në studio. Javën e ardhshme, ose më saktë do të njëjtën javë, po të programin e ardhshëm, të premte, në studio do të jetë Koqo Danaj, me cilën do të flasim pak për këtë sjellje të çuditshme, gati-gati të paspjegueshme, disfatiste, mitike, e po thuaj jo realiste, të fqinjve tanë të Serbisë, të cilët më në fund i dhanë një leksion shqiptarëve të Shqipërisë, që pëlqenin Zdravko Koçolić e Goran Bregović, pa menduar se serbët nuk harojnë, se dhe ata janë shqiptari, edhe pse albanci,
dhe në këndvështrimin serb ata janë qytetarë të dorës së 17, të cilët shtet nuk do të bëhen kur. Me Koçodanin do të flasim javën që vjen. Ndërsa për gjithë shikuesit, ne do të vazhdojmë me insistim të tregojmë juve fjalët e mëdha, të cilat i vlen dhe një musliman e shqiptar, dhe një muslimane e shqiptare, sikurse edhe një katolik shqiptar. Njeriu shqiptar me poezinë e famshme të Maya Angelou I Rise, unë ngrihem, me cilën u japim takim javën që vjen. Në këtë rast dua që ta shohim edhe ne të dy, sepse sa herë që të reflektojmë, mirë është për të gjithë apo. Patjetër. Shohim bashkë. You may write me down in history with your bitter twisted lies. You may trod me in the very dirt, but still like dust, I'll rise. Does my sassiness upset you? Why are you beset with gloom? Just because I walk as if I have oil wells pumping in my living room. Just like suns and like moons, with the certainty of tides, just like hope springing high, still I rise. Did you want to see me broken? Bowed head and lowered eyes, shoulders falling down like teardrops, weakened by my soulful cries. Does my sassiness upset you? Don't take it so hard just because I laugh. As if I have gold mines digging in my own backyard. You can shoot me with your words. You can cut me with your lies. You can kill me with your hatefulness. But just like life, I'll rise. Does my sexiness offend you? Oh, does it come as a surprise that I dance? As if I have diamonds at the meeting of my thighs. Out of the huts of history's shame, I rise. Up from a past rooted in pain, I rise. A black ocean leaping and wide, welling and swelling, I bear in the tide. Leaving behind nights of terror and fear, I rise. Into a daybreak miraculously clear, I rise. Bringing the gifts that my ancestors gave. I am the hope and the dream of the slave. And so, naturally, there I go rising.